Po më tho. Unë dole nga ishe ti edhe erdhe prapë, pse thu pse rren, është hera e dytë që jeton pa i herë. Po të mbyllë daj, si venanën, as leksit të na qu, as gizës të gju. Taka taka tak. A ju kam thënë që jam fiksimi çdo kujtër. A ju thashë, Pa ditë, pas ka qef Kosovar, ja, ka ka ka, gi gi gi, qyri bre, E, gi, po më bën gi. presion, është thonë jo ka i bën presion fare. Qa tha, qa tha, se se kuptova, kena nej përkthyes këtu rëp. Hajde shtëpia. rë. Ta surat, ta nuk do ka shikarën të mota, kur ti provoj të s'kupton. A qa tha pa Kur sa ty, o bandit? Si tha me banditin rë. Djërë. Ja, qira të po s'ka në kare, po s'më kosh. Po puter, rëp, të s'ka qa duhet, se je 300 kile njeri. Hajde më, hajde. Edhe me pas i metër, a kupto, s'futet. Ke penges. Roadworks reported ahead on the A90 in a quarter of a E, mos mile. ma bëni A se, do mos me e kështu, a do me pa të utën E, kështu. pas e rëp. bëni za banditin e. Jam edhe kështu, mos të dukem si dhe se prishtur. Vetëm prej kurvave si ti e fare nuk bulizon ato. E, në në mos e kena bërë me E ka. ka lajmë do bësh aksident rëp. E ke mirë. Më bulizu prej kurvave si ju dy. Jo, në ke. Ta futi, futi a bravo. Sa dhurja kare. Na me i fot këti të rëp të marrim smunje. Pas ke has infeksion, ha? As tjera, valon. O, Jo, jo, rëpsh Kosovë. Pra ne të sta fusim, se jena klin, As të jena... vjen, as të vjen marrë, je gjithë kjo kurvë dhe kurvë dalliqe kështu para 5 minutave. E, ka i ka zëni mona çaka mos na bë moral se rritu bo laka laka në live nga mëngjesi deri në darkë mos na bë moral tjera. Pas ke pit kushe. Toni të palestrën aty, mos rritu fëlkët, se me rajër është noshësh më shumë. Ja kisha futi kelbaz me të shifsha. Ti pati, ti pati. Mund ta shkërdhej pisit, ti s'më shkërdhej pukjon se ta ki modën, ta rrej modën e vogël në djep. Nga dhe mbesën. Ju se të qiva modën, pa di, po si blini natën ma shka se nuk pëlqen. Kam Mirë, dha. Po dirëm, rëp të mota seriozisht e kjo plako. I do elegant si puna eme. Ka elegante ti më rrot kari, gjyq kari, sa kari me kjo, kjo është karravin. Foli ai, i bukri dheut. O i bukri dheut. O principesha e planetit Tok. E, lene më se bollizama, nëse kena shok. Ah, po mirë, vetë po flet këtë më kot. He moj kur, he moj kur që është kisha shi me shkop bejsbolli. He moj kur me të fut herë në dhomë, qa hesh trupi jo. A tha për para rap që së më kishte krek me durë kështu ashtu tani, na nervi. Po acarot, po vlum për mrena. I kë rap që as me nxjerr, s'ja del dot me nxjerr. Bravo. Ah, se ki bon. Po që janë tonë të qojmë dy sa elegante je? Po hek më vari kar se s'kam një, s'kam s'jetoj me Qa të rego atë zhab, atë zhab si e ke? O fajër bëft mirë se u knaqë rop. Pas ka sjell zoti program të bukur për me fam për hambuk. Prege. E kena sot banditi, më s'vale ose prege. Nëse di të rri banditi tamam, si thot kush gjë. O shaj se, o shaj se të merr ty ati ja shifsha, krejt fisi ngoj, shaj se të merr ty për nuse. Rob në bidh ja shifsha. Po dole me nxjerr nga pantallonët, rap. Ta ka E bërë rob, e rob në bidh ja shifsha, shaj se të ty. Ja Yes, shifsha yes. rracën në bidh. Ja para 6000 vetave pe them, publikisht. Bravo, Shaj se da pikon ja shifsha rob. Tu rrit vlera Ara, futbollit. kanë 6000 vetë, 1200. Po them me fjalë qifisa. Rob të bën e burr. Gati për të martuje. Vetëm tim se si të gjemi nuse rap. Po ik më shik, ik më shik këta rrugë zotit ara, ik këta rrugë zotit se je gjithë kjo vajzë. Ik këta rrugë zotit ara. Në pantallon. Sa marrë për ty. Sa ki më rap të di. Ora, s'ke turpë, gjithë kjo, sa vjeç je, mo? Sa vjeç je, sa vjeç je? Nuk japim Sa informata. vjeç je? Ha, sa vjeç je? Ora, s'të vjen turpër, je gjithë kjo vajzë, he këtu bala gala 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 si. Po vetë janë nisë më me bosin. Se ke- as ke pak turp. Jo, Pak s'ke respekt turp. for yourself. I have respect for myself. You don't have respect for yourself because you see a girl and you tell like you are a bitch, you are to, like this, like this, like this. You don't have respect for yourself. Rri të bo si buq aty. Të bo si burri 2 metra, rri të bo si buq ma çakar. 2 metra me bërë. Moral. E gmerë. Ta kena pasur puna e ju. E meriton legeni. Se ka 2 javë më rreh për 200 pound. Mytë zemër, mytë, biri. Biri më. Aty, tash i do bëj. Ti ti ka ra zoti. E vetëm mos e bolli za, mos e bolli za ke pesha. Se bullezaj, po mos të foli këtë më kot. Se për bullizim jemi njerëzit e parë, se unë s'bullizojm dot, a kupton, unë e njoh shumë mirë veten, se prekem dot. Po di me bullizu, se i shohim pikat e dobta. Mu mund të më.